Drejtori i AKU-s në Shkodër, Gjek Sokoli, është lënë i lirë nga policia pasi u arrestuar për shpërdorim detyre. Policia sqaron në një njoftim të dy se Sokoli pas shpalljes në kërkim u vet paraqit në polici për të dhënë versionin e tij për ngjarjen. 2 orë pas ndalimit Sokoli u la i lirë. Por për më shumë detaje do të lidhemi live me gazetarin e Euronews Albania Teodor Gjerka, i cili ndodhet në Shkodër. Teodor, përshëndetje. Shëndetje. Na tregu më shumë për çfarë akuzohet drejtori autoritetit kombëtar të ushqimit në Shkodër. Atëherë, drejtori AKU-s në Shkodër, Gjergj Sokoli, ditën e sotme është njohur përmes mediave me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Një gjë e tillë bëhet ditën e një reagim publik të vetati, i cili u shpres lajmin të cilin policia e akuzonte e kishte mësuar vetëm përmes mediave. Donë se fillimisht për media u raportuan nga policia se ky shtetas, pra shtetasi Gjergj Sokoli, u shpall në kërkim për shkak të aksionit të nisur nga policia të quajtur illegality, i cili kishte vënë në pranga një tjetër shtetas dhe akuzuar tre të tjerë për abuzime me detyrën për shkak të një pularie në një zonë të qytetit të Shkodrës, e cila punonte jashtë të gjitha rregullave dhe pa një nip të caktuar për të zhvilluar biznesin. Siç e thash dhe pak më parë, zoti Sokoli u shpreh në një reagim për media se nuk ka asnjë rast në të cilën ai ka shkelur detyrën, ndërsa është shprehur se një kontroll ndaj këtij biznesi është realizuar gjatë periudhës së që kishte frikë për gripin e shpendëve dhe në momentin që është konstatuar që ky subjekt në pronësi të shtetasit Vitor Gjergji, 55 vjeç, nuk kishte asnjë lloj dokumentacioni apo nipti, atëherë në këtë moment AKU-ja ka ndërprerë të gjitha kontrollet pasi është jashtë kompetencave të saj dhe e ka referuar rastin në vendet e tjera kompetente. Pas paraqitjes së tij pranë drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës, si shihet dhe në deklaratë pas 2 orësh marrjes së deklaratës, zoti Sokoli është dhënë dhe është lënë i lirë. Dua të thënë që si pasojë e këtij aksioni është arrestuar dhe shtetasi Vitor Gjergji, 55 vjeç, pronari i pularisë, si dhe është shpallur në kërkim, pra është nën akuzë dhe një punojës i inspektoratit të mjedisit për mos deklarim apo mos vënjen në dieni të instancave kompetente për një abuzim të këtyre përmasave, pra me pularinë në Shkodër. Faleminderit Teodor për përditësimet.